Qula i mërua krijimi i Komitetit Shqipnia e Lirë. Ndoshta shumë dëgjues kur marrë vesh këtë lajm, pandehnë se gjendëshin për para një realizimi të papritur. Por ata që kanë ndjekur zhvillimin e ngjarjeve në këta 4 vjetët e fundit, pa dyshim do të kishin marrë vesh se një farë aktiviteti ishte të u e zhvilluar për shqiptarëve që ndodheshin në mërgim. Pushtimi i Shqipërisë prej komunistëve dhe largimi i aleatëve nga toka jonë. Ndërkohë që